إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا مرشد له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد Një prej dyerve të mirësive të mëdha tek Allah Zogjel është sadakaja. Sadakaja është një derë e madhe që Allah Zogjel ja mundsoj besimtarit që ta shfrytëzojë atë me qëllim që t'i afrohet Allahut Zogjel. Allah Zogjel në Kur'an nxit dhe poshtu pe amesesem në shumë hadithe ka nxit për sa I përket sadakadhënjes dhe lëmoshës. Allah Zogjel thot: "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadukum al-maut." فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكون من الصالحين الله thot jepni prej atyre mirësive që ju kam dhënë un para se të vi vdekja e ndonjërit prej jush e thot o Zot ma mundso që të jetoj edhe pak më jep edhe pak afat me qëllim që un të jap të shpenzoj edhe që të bëjmë prej atyre të cilët bëjmë punë të mira po ashtu Allah thot wa man faqtu min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin Allahu thot, ai u zavendëson atë që e ndani ju, Allahu është dhuruesi më I mirë. Dhe poshtë Allahu thot, "Elladhina yunfikuna amwalahum bil-layli wan-nahar sirran wa 'alaniyatan", ata që shpenzojnë pasurinë e tyre natën edhe ditën. Thot Allahu, "Haptazi dhe poshtë fshehurazi, falahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khawfun 'alayhim wa lahum yahzanun." Ata do të kenë shpërblime tek Allahu Subhanehu ve Teala. Dhe poshtë për ta nuk ka frikë dhe nuk do të ketë piklim. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem thot me një hadith, hadith e shkuci, thot që Allahu xhël ka thonë ja ibni Adem, "Enfik, unfik alejk o biri Ademit, jep, shpenzo. Unë do shpenzoj për ty." Dhe Allahu thot, dhe thot që dora e Allahut është e stërmbushur me mirësi. Do thot dora e Allahut është e mbushur me mirësi dhe plotësia e saj nuk paksohet. Nuk mangësot nga shpenzimi vazhdueshëm qoftë ditën edhe natën. Kjo është premtimi Allahut Azza wa Jall për atë që shpenzon. Allahu nuk e thën premtimin e tij, që ai I cili jep, Allahu do t'ja kthejë plus asaj, do t'ja shumëfishojë atij. Me një hadith që transmeton Anas ibn Malik, thot që Ebu Talha al-Ansari ka qenë njëri prej pasanikëve prej ansarve, e ka pas një kopsht që ka qenë I dashur për te, kopsht që e ka dasht, ma shumë ti, emri I kopshit ka qenë Bureha, thot që kopshti I ti ka qenë përbal gjamis, do thot ka qenë drejtim gjamis për mesasem, e kështu që për ameri Allot e shvridzon të hynte brenta pinte uj, për I aty, kur zbriti ajeti lentenalul birra hatta tunfiku mimma të hibun, që nuk keni për ta rrit për kushtimin e vërtet, për deri sa ju nuk e shpenzoni atë që e doni ju, Mas shumë ti, kur e dëgjoj këtë ajet e botar helensari, atër e shkoj të këtë amerja lo dhe I thaja Rasulullah. Tha unë e kam kopshtin tim, kopsht që sot logaritet me pas një mal me 100.000 euro. Tha unë e dua shumë, tha ka zbrit këj ajet, tha unë e du që ta jap këtë sadaka për Allah. Qar I tha për amesesem? I tha të lumët. Tha kjo është pasuri e cila do të cjele shumë përfitime, I tha ja Rasulullah, jepe ku dushti. I tha pejgamberi Allahut, I tha mere edhe këtë sadaka tha shpërndaje te afërmit e tu, te familjat. Fillimisht I jepet përparësi kujt të afërt, ati që e kit afërt, akraballokut. E pastaj do thot qirve. Edhe kështu veproi Ebu Talha al-Ansari. Ibn al-Qayyim I thoshte, që dhënja dhe sadakaja për pejgamberin e Allahut ishin të dashura shumë. Dhe thoshtë I mërkajimi që gzimi ti dhe lumëturia ti kur jepte ishte ma e madhe se sa gzimi ti dhe lumëturia ti kur merte. Pejgamberi Allahut ishte më bujari në mirësi. Dora e ti e gjath ishte si era e freskët që fryn me mirësi. Kur do kush kërkonte diçka prej pejgamberit Allahut, I jepte për parësia ti para vetës, her me ushim e her me veshmbasje. Dhe thot I mërkajimi që pejgamberi Allahut nxiste për sadaka, thirte me veprat e ti dhe me fjalet e ti dhe poshtu pejgamberi Allahut inkurajonte muslimanët që qapin sadaka. Ibn al-Qayyim thot, për këtë arsye pejgamberi Allahut ishte më zemërgjëri,
ishte më zemër miri dhe pejgamberi i Allahut ishte më shpirt miri. Shkaku indikimi të sadakas, sepse indikimi i sadakas let gjurmë të madhe në zemër gjersi, do thot në zemër gjersin e gjoksit të njërit. E Vurejra thot, me një dit kër e pyetën fakt pejgamberin Allahut azza wa jall, i thënë një Rasulullah, cila sadaka e ka shpërblimin matë madhë, se normalisht sadaka dalon njëra për qëtërën. Pejgamberi Allahut tha, të japi sadaka, kur je i shëndosh, sepse i sëmurja tëre e di që më ka problem, edhe mundohet në përmjet sadakas ta lërgoj problemi, kur je i shëndosh, dhe kur je i dhën pastubimit pasuris, sepse atër e do shumë pasurim, i friksohesh varfris, edhe shpreson në pasuri, dhe gjën e mirë, kur je i shëndosh, je i dhën pastubimit pasuris, i friksohesh varfris, edhe shpreson pasuri, do thot që ky person me shëndet ashtë mirë, shëndosh e mirë, e do pasurin, është shumë problem të nxjerrit dinarin dirhimin. Kjo sadakatat është më e mira. Thotë pejgamberi Allahut, mos prit që shpirti të të vijë deri në fyt, e pastaj kur të vijë deri te fyti me thonë, kjo është për filonin, sepse tani më ajo pasuri nuk është e juqa, po është e dikujt tjetër. Pse? Sepse më ka ardhë momenti kur meleku vjen me ta marrë shpirtin, ti nuk ke më dominim mbi pasurinë tënde, e marrin trashëgimtarët këtu. A doshte apo nuk doshte? Kështu që kjo sadaka, kjo që e ka cekë për amin Allah, ta ka vënë me ditë qartë, shfrytëzoje. Se ka mundësi që vjen një ditë, ndoshta ti do për me dhonë, po nuk ta merë kërkush. E atëre do thotë ma zhvonë, të humbin mirësit, edhe do thotë shkojnë shumë shpërblime të si të ki pas mundësi për imam maharat. E lusë Allahun që të nabëj për atyre që jopin, dhe e lusë Allahun që Allah të ishpërblej gjdo njërin i cili jep sadako. Ve ku lukov liada, vë stakrullo liu, le kumë elhamdulillahi rabbil alimin. Elhamdulillahi rabbil alimin, vë salli vë sellim ala shrafil enbija i vë mërseline vë bat. Prej mirësive të sadakas është që nëse sadakaja është prej pasuris halal dhe jepet për hirtë Allah të zhujel, Allah zhujel atë merë, e pranon dhe e shton, dhe e shumë fishon me lejnë Allah të zhujel. Për mesë se më thot, kush jep për pasuris për fitimit halal, qoftë edhe se një hur, Allah nuk pranon përveç e të mirës. Allah e pranon atë sadako me gjathën e ti, edhe pastaj Allah e shton atë deri sa ajo do t'i bëhet sa një kodër, sikur ndo njëri prej jush që e merë e rritë të voglin e kalit, kalit edhe devës, që sa po është ndarë nga gjiri në nënës vetë, edhe e rritë. Rritët prej vogël, rritët shumë shpejt, e madhe, apo? Ashtu Allah Zotëll e rritë sadakon ati, që jep nga pasuria halal. Po është nga mirësitë e sadakos, është që ishlyen gjunahat, për amesës e më thotë, a që tregoj për dyërt e mirësive, i thanë një Rasulullah, normalisht që krejtë kanë dash për me dëgju, fagjërimi është mburoj, sadakaja e fik gjunahun, e shlyen gjunahun, si kurse që e fik u i zjarën. Po është nga mirësive është rritja e pasuris, shtimi i pasuris, edhe dhënja bereqet, Allah që bereqet, për amesë se më thotë, ma në kasat sadakatun min malin, nuk paksot pasuria nga dhënje e sadakas, i je 50, Allah të ishton 500, ndoshta nuk dim 500, Allah që bereqet, na që të kam betë, sepse a shumë e rëndësi bereqetit i ka mundësimi pas me miliona, mirë pas ka bereqet nuk e di se ku të shkojnë, ka mundësimi pas pak a mëlhamdur e më bereqeshme, me to banë shumë gjera, që ditë shë edhe vetë. Po është nga mirësit e sadakas, është që besimtari do qëtë në njën e sadakas e vetë ditën e kiametit. Për amesa se më thotë, gjdo njëri do qëtë në njën e sadakas e vetë derisa të gjykohet mes njerëzve. Po është thotë, sadakaja i bën hije besimtarit ditën e kiametit. Po ashtu për mesa se më thotë që 7 vetat do të qenë në hijen e arshit Allah ditën e kiametit. Njëri prej tyre është ai i cili ka dhënë sadaka. Ka dhënë dora e gjatë e tij, dora e majtë e tij nuk e ka ditë. Kjo do thotë që ka qenë i fshehtë, ka qenë i sinqert për Allahun azza wa jall. E ditën e kiametit do të vijë dietari me dijen e tij. Do të vijë ai i cili ka luftuar në rrugt të Allahut me përpjekjen e tij. Do të vijë namazfalësi me namazin e tij, agjërusi me agjërimin e tij. Do të vije sadaka dhënësi me dije, me luftë rrugt të Allahut, me namaz edhe me agjërim.
sepse ai ka qenë shkak që të botohen libra vakëf për ulemat edhe muslimant me sadakan e ti. Ai ka qenë shkak që librat e ti të përfitojnë muslimant. Ai ka qenë shkak që ndërtohet xhami të falen njerëzit, ta falin namazin. Ka qenë shkak që ta ndihmoja atë që ka luftu në rrugë të Allahut me pasurinë e ti. Dhe ka qenë shkak që agjëruesi të haje iftar me pasurinë e ti. E ata vinë se cili me shpërblimin e ti, e ky do të vije me shpërblimin e gjithve, sepse ka qenë shkak për të arritë gjitha ato mirësi. E këtë mirësi Allahu ja jep vetëm se kujt e doj. Po ashtu prej mirësive të sadakasës që e ruan nga belat edhe nga musibetet. Ibn al-Qayyim thoshte që kjo gjë dihet tek avami, tek njerëzit, edhe tek ata që merren me këtë çështje, ata që janë do thotë në përgjithësi të njerëzit. Dhe kjo thekja është e provuar. Kush ka dhënë sadaka, Allah e ka rujt nga sherrri. Allah e ka rujt nga musibeti, qoftë edhe zullumqar, qoftë edhe jo besimtar. Ibn al-Qayyim thotë, ata që japin, edhe pse janë zullumqar, edhe pse janë jo besimtar, Allah i ruan nga sherrri dhe i ruan nga musibetet. E një prej llojeve të sadakave që është e mirë dhe rrjedhshme është sadakaja rrjedhshme vakëfi. Kur është vakëf, do të mbetet me ty deri kur, deri ditën e kiametit me lenë Allah ta suçel. Andaj, ata që mundohen sadakan e tyre ta lënë vakëf dhe mundohen që qetë e rrjedhshme, me to do të shkojë ditën e kiametit ose prej momentit kur hyn varr. Ne dimi gjithë që i biri Ademit kur ndron jetë ndërpritjen veprat e tij, përveçse prej tri gjërave. Njëra prej tyre është sadakaja. Dija që e kalon dhe përfito prej saj, dhe poshtu fëmija i mirë që lutet për atë, këto tri do të mbeten. Fëmija lutet, istikfari i tij, lutja e tij, shkojnë. Sadakaja që e kalon e rrjedhshme, shkon, dhe poshtu dija që e kalon shkojnë, qerrët harroj. Ato muhabete që janë që i bëjnë tena, ato përfitojnë gjallë. Vdekmit asnjëri s'përfiton. Për këtë arsye dija duhet që të mësohet dinia se në pyqja është feja jote. Ai që jep duhet që të përkujdeset, sinqeriteti që të parallon. Po ashtu të kujt le të mundohet që sadaka e ti që të prej më të mirës, mos që të prej më të keqës. Dhe po ashtu mos ta përfolë sadakan e ti duke e përfolë, duke e treguar ose duke e dëmtuar me një lloj forme që ja prish problemin e ti. Andaj duhet që të jetë i kujdesshëm që ta ruaj atë vepër, sa është një vepër madhështore. Thoshte Ebu Nuaym thoshte për Uvesel Karani, në me këtë për përfundoj, që ku vinte mbrëmja jetë të sadaka, qka kishte në shpinë e vetë tepër nga ushimi dhe poshtu nga veshja, sheka pos tepër, sheka pos tepër, ne kemi tepër shumë në hedhme në bërlok sa dush. Qfarë thoshte? Thoshte në fund, Uvesel Karani, thoshte o Zot, kush ndron jetë duke qenë i uritër, mos më merë për ta, mos më dojno për ta. Dhe o Zot, kush ndron jetë duke qenë i zhveshur, mos më dëno për atë. Atë që e ka pos, atë e ka dhënë, qatë fundi, qatë tepër që e ka pos, jashtë nevojës vetë, e ka dhënë dhe e ka lutë Allahun që mos të dënoje, shkaku i ndëkuj që ka vdek nga uria, apo s'ka pos rroba në trupin e ti. Sa vdesin për muslimanëve, plot. A na ben neve ndërmend, jo. Ama neve i të fokusum diku qeter. Allah së qelë, në ka qelë dyrët e dunjos, synim jona shvesh, dunjoja. Ama deri kur, vjen një moment, dikur kemi lonë, lumaj që i kanë metë mas papunuhisht ti e lutë tanë jetën tënde. Për këtë arsye me ty mbetet ajo që e ke dhonë, kurse ajo që mbetet nga pasuria e nuk ashtë e joqja. Andaj kujdes, shpenzo, jep, sepse është favorin tanë, është dobin tënde e jo në dobin e dikuj qëtër. E lusë Allah që të nabën për e atyre, që jopin dhe lusë Allah në zëvëgjet që Allah sadakot tona të i pranon dhe lusë Allah në zëvëgjet që të gjdo muslimon dhe muslimon e të gjithë të dhekër Allah të i mëshëron. Vakullu kovli adhë, stakfirullah, liwi lakum, walhamdulillahi rabbil alamin.